Ismail Kadarenë e kam ndjekur më shumë se çdo personalitet tjetër. Ruaj të gjitha intervistat dhe ngjarjet të plota. Por sot do të jap një ndodhi që kam dhuratë nga një mik i vjetër, një gazetar nga më të mirët e televizionit, që trajtonte bujqësinë. Atëherë, e mua dhe bëm një adaptim tjetër. Ky është adaptim, nuk është problem. A mund ta jap, mund të edhe mund të mos ta jap, domethënë është një diçka që e arrin se arrin. E dinte që ruaja materiale filmike dhe ma dhuroi para se të emigronte. Shkëlqim Alia. Ngjarja bën fjalë për prodhimin e këpurës në mënyrë tjetër, e kultivuar. Në një kapanon buzë rrugës në fshatin Savër të Lushnjës, Xhelo Murra drejtonte Institutin e Dherave. Një njeri i apasionuar pas tokës po eksperimentonte prodhimin e këpurdhës në ambiente të mbyllura. Që bën zbërthimin e saj dhe nxjerr tani për riprodhim, nxjerr frutin e saj lart. Ai me Kadarenë ishin miq dhe e kishte ftuar që të shikonte prodhimin e tyre. Domethënë një gjë e frikshme se Po të shkojnë hire tani në tregti, tani bëjnë seleksionimi i tyre. Do thahen dhe konsumohen pra. Shkojnë në... Po ju që po i bëni, se di Po e seleksionojnë. Mbrapa me fëmijë dhe me pionerë. Mua më duhet që flasë me bëmë si kur jemi për dollarin në raj. Mua më duhet u kthye kashta në një prodhim që e vlerëson gjithë bota. Kaq. Po që është kashtë në fund fund, është një produkt për po, vete. Pa e ngrënë lopa, kjo lopë tjetër jep këtë mish që është me vlera shumë herë më të mëdha, tre herë më të mëdha se mishi i viçit. Me vlera kurative. Ku e gjen kashta atë proteina që e jep? Ku e gjen kjo? E gjen kjo, vetë kjo e bën. Do të thënë se jeta më përpara ka qenë e ndërtuar Jeta më para ka qenë e ndërtuar nga këto organizmat që neve i quajmë të papërfillshme sot, nga myqet e nga njëqelizorët e nga të tjerë, por që këto kanë bërë këto transformime dhe ne i marrëm pastaj aty tek lopat e viçit tek deljet e tjera si prodhim. Nga 1,5 milion lloje që ka bota, 58 lloje janë zbutur dhe janë futur në kultivim tek nga njeriu. Hapet një një botë e tërë që të shfrytëzosh edhe alget e detit, edhe kashturinat, edhe gjithçka. Janë më thellë ato. Se temperatura është më Janë 1200 lloje mënyra që mund gatuar. Po këto tamam apo janë ca këputa të vogla? Kjo është nga më të mirat. Kjo është nga më të mirat. Nuk ka përfunduar. Po ajo ideja krijore domethënë. Jo, e kam qenë por atë. Në fund, si zakonisht, një takim me fshatarët e kooperativës në shtëpinë e kulturës. Një tjetër dhe është lidhur me problemat e mëdha dhe të vogla nuk mund të jetë të ndara në mënyrë artificiale e rilindjes ose të kjo të ecjes dhe si.